Aksioni për grumbullimin e mjeteve për popullatën e psuar në vërshimet në rajonin e Shkupit do të zgjasë deri më 22 gusht, pas shka do të bëhet analizë në dinamikën e pagesave. Do të vlerësohet nëse do të vazhdohet më tej në aksionin ose do të bëhet përmbledhje dhe do të inkuadrohet të drejtë ndarjes së mjeteve të familjeve nga rajonet e rrezikuara. Këtë sot në konferencë për shtypje theksoi sekretari i përgjithshëm i Kryqit të Kuq të Republikës së Maqedonisë Said Sahiti, i cili tha se pas përfundimit aksionit. Pas përmbledhjes, do të formojnë trup përkatës nga aktorët të cilët janë kontribues të mjeteve në fond, të cilët do të kenë kontroll dhe të cilët do të konstatojnë gjendjen, vlefshmërinë, transparencën e të tjera. Mjetet theksoi do të jenë të llojit të ndihmës dhe mbështetjes së popullatës së psuar. Theksoi se kur do të sigurohen se lista është në dispozicion për familjet, menjëherë Kryqi i Kuq do të inkuadrohet në ndarjen e mjeteve. Parimi sipas të cilit do të bëhet tha se do të diskutohet sot dhe me siguri do të jetë në rrugë të kompenzimit linear, gjithësisht ndihmë dhe mbështetje të familjeve të psuara. Në lidhje me aktivitetet e deritanishme të Kryqit të Kuq, ta si janë aktivizuar kapacitetet e tyre të tëra logjistike, duku përqendruar në kushtet në të cilat kanë vepruar, theksoi se roli i Kryqit të Kuq në rast të fatkeqësive natyrore, në rolin e të gjitha shoqatave kombëtare, në shtetet personale, është rregulluar në Konventën e Gjenevës dhe nënkupton rol të ndihmësit të pushtetit në shtet.